Për shëndetje në zënës, unë jam Leo Trimkika, më se dhënë se lëndës e kimisë. Në orën e kaluar, diskutuam për aldehidet, kurse sot do të vazhdojmë për ketonët. Pra në zënës, ketonët janë komponime organike me oksigen, që në molekulat e tyre përmbajnë grupin funksionor karbonilik të lidur me radikale ose aromatike. Pra si që përshën në zënës edhe formulat, pra Formula për gjithme për ketone alifatike është rëtësë orë, pra se shpesheni grupi karbonil, ku karboni është të lidhë me oksigenin dhe dy radikale karboni, pra kemi të bëjmë për ketone alifatike. Kurse, në qofë se kemi të bëjmë një keton, pra përmban edhe radikalin alkelik, po gjithashtu është edhe me unazë aromatike, pra kemi të bëjmë me keton i përzirë, dhe në qofë se grupi karbonil, pra është i ditë me dy, pra e, grupë ose e, aromatike pra onazët të benzenit, pra kemi themi se janë ketone aromatike. Pra se që përshenit dalimi mes ketoneve alifatike me ato aldehideve alifatike, po shkje që e, kemi parë në orën e kaluar se... E, të formula për gjesme të aldehidit alifatike në zënës, ka që një atomi hidrogenit e lidhër për atomin e karbonin, për tash të ketonet nuk e kemi atomin e hidrogenit, për kemi dy radikale. Pra në zënes, me një fjalë ketonet janë komponime të rëndësishme, sepse shumë prej tyre pra janë përbërës produktesh të ndryshme natyrore. Pra, si që përshijet e nga struktura, këtu përmbajnë grupin karakteristik karbonel, pra ku karbonin është që lidhë me dy radikale. Pra, pasi që aldehidit dhe ketonit përmbajnë grupin karbonel, këtu do të marrin pjesë në lojët të njëta të reakcionë, që i shirtuan pra zënës në urën e kaluarë tek aldehidet. Me gjithat, ketonit tregojnë disa dalime në veti kimike për shkak të përbërjes dhe strukturës së ndryshme të grupit karbonil gjithësisht qendrës reaguese. Pra kemi thënë zënës e të alkoholit, kemi përmenë se me oksidimin e alkoholit primare kemi thënë përfitohen aldehidit, kurse me oksidimin e alkoholit sekundar ose dytësore përfitohen ketonet. Edhe në jeni duke parë edhe një alkohol dytësore ose sekundar, ku në qovë se vepru me ndonjë mjetë oksiduës përfitohen pra ketonet. Pra, jeni duke e parë dhe një shambull në zënës se si ka ndodhë oksidimi i një alkoholi sekundar ose dytësor. Pra, kemi të bëjmë me propanol 2. Pra, gjatë oksidimi, pra në qosë se veprojmë me do një mjetë oksiduës, pra, gjatë të i reakcion dhe të largonë dy atome hidrogeni, ku me qras, pra, po përfitohet, pra, ketoni, për në këtë rase që një duke parë është propanoni ose acetoni. E, Dhe si speshini nanën e majtë, pra raporti mes e, atome të oksigenit dhe hidrogenit një me tjetë, kurse nanën e djatë, kur është formuar ketonin një me gjatë, për shka kësi janë largu dy atome hidrogenit. Në zënës, ketonët si pas sistemit, pra ju pa, ketonët e mërtun ashtu që emri hidrokarburit në varg, vargut bazë i shtrovët, pra i shtrovët, pra pashtesa, On. Pra, me një fjalë, edhe këtu në zënes kemi të bëjmë edhe me të ketonit edhe me emra pra të vjetër, trivial ose edhe kemi emrat pra sistematik Pra, emri sistematik i një ketoni formuat pra se si që përshini duke ishtuar pra pashti se non e nëse është e nevëshme edhe pra edhe nëmën që të regon pozicionin grupit karbonilik Pra, në përdorim janë edhe emrat të vjetër si që ta është ketonit që formuat pra duke ishtuar pra pa emrit keton emrat e radikale, pra që lidhen për grupin karbonilik. Pra kemi shemull dënës, e kemi propanon, pra është në bazë sistemit ju pak, propanon, i kemi tri atomet karbonin dënës, si që përshinim, edhe është keton, se për që kemi të bëjmë e grupin karbonilik, edhe që është i lidhë me dy radikale, pra formula që kërë rëtë së orë, pra dy grupet me tile parashitën të më dhonë të jenë radikalet, dhe këtu kemi të bëjmë pra me një keton, Propanon panon, pra i 4 ka atomet karbonit, anë është pra pashtesa e ketonë, dhe me të kuqë, pra 2 metil është emri, pra që emri i vjetër i ketonë, pra që më përdorum, pra këtë rast të kemi 2 metil sepse është di kemi 2 grupe me tjile. Kurse nonë e djatë të kemi rastin tjetër, i kemi këtë rast të kemi butanon 2, për shkak se kemi 4 karbona, anë pra pashtesa, dhe dy po të regon pozicionin pra grupit karbonilik, pra në, poz, në pozicionin pra në atomin e dy të karbonit. Dhe, bazë, edhe kemi e mërtimin e vjetër që në dryshën jetë si etil, metil, ketan. Pra se kemi në në djatë një grupe etil, metil, edhe pra në fond kemi ketan. Pra në zënës me një fjalë ketonit janë e, lënd të lëngta ose dhe të ngurta aromatike, pra përgjësi tretë në alkoholë dhe në etër, ketonët zënës oksidojnë me shumë vështërsin, dalim me haldeidit. Pra, e, oksidimi tyre që do të qojme në orë, në arshme, do të qojme në këputin e vargut ar aromatik, pra me një fjalë, ketonët ka në gjashmëri me haldeidit, por ka edhe shumë dalime për nga vetit, për shkak se dalon për nga struktura. Kurse nxënës për detyrë shtëpie, kemi këto dy detyra. Do ta shkruani formulën e përgjithshme për ketone alifatike dhe aromatike dhe do ta shkruani formulën racionale të strukturës të heksanon D. Kaç për këtë njësi nxënës, ju faleminderit për vëmendjen. Deri në takimin e radhës, ju dëshiroj shëndet.